në lidhje me si do bëhet pasturia, edhe ka absolutisht një arsyre shumë e madhe si ndërtohet. Për qysh, duke qenë se ju i motivoni gratë qysh me bo biznes edhe qysh me bo para, qysh me bo para, qysh me bo biznes, shkurtim është gratë të cilat për në ndjekin tash për momentin? Oke. Duhet të ndjekin 4 pike. Pika e para është mënyrë përgjegjësie. Përgjegjësia në jetë është diçka. Përgjegjësia në punë, në jetë, në familje, në çdo gjë. Përgjegjësia është baza e suksesit në jetën tonë. Gjithmonë dhe njerëzit e pasur, kur humbas diçka, gjithmonë fajson vetë. Gjera e parë, pyetja e parë se e bëni pasur është pse e humbre, ku shëndron problemi, si kam gabuar, ku gabova. Mentaliteti njerëzit e varvër, le të them, është gjithmonë e bëni rolin e viktime, ose e dhenë faj të njerëzit, të sistemi, të shteti, të ambientet, të arsime. Biles e shkon edhe ma lartë, edhe me kesh, e finë faje edhe të zoti. Edhe e kini dëgjuar e shpreshe, e shumë përhershme, e sile ishte, o zot me lera hatë më halë të bije. Edhe këto ishte një trashgime dhe mentaliteti vjetra, e sile ne duhet të marim përgjësi për të ndryshon mënyre në mendoni. Nuk mund të jetë pasur, është pa mundur nëse ti nuk fajson vetë. Këto ishte pika e para përgjegjësie. Pika e dytë është, ne duhet të edini që do më thanë pasuria. Pasuria është, nuk është me numri, pasuria është një pasur, personi pasur, a i ka të ardhuma ma lartë si shpenzimi. Dhe arriti këto loj nivellit e pasuria, është gjoherë arriti të ardhme nga shpenzimet. Ama e varvër e ka e shpenzime me shumë si të ardhme. Edhe arsyre për atë ishe shpenzimet, fatura, borgjet e tjera e tjera. Një gjë tjetër është njerëzit e ka atë mendimet, ne zoti kanë krijuar fukare. Është se e kini dëgjuar, brindet e kanë pas fukare, unë ka jetuar fukare dhe do vdek fukare. Absolutisht është mendimi shumë i gabuar. Zoti nuk ka kaluar në fukare, Zoti ka dhënë ashi shumë pekimet në jetën tonë se ne duhet të përdorni këto pekimet për të shpenzoni, për të bëni pasur. Pike trete ishte këshile. Kur unë i them pse do para, pse do lek, gjëra më rrezikshme është kur jeni programuar në mendimet i gabuar, edhe kur unë i pyeti për shembull, po të kesh para, ç'a do bëj? Edhe ti absolutisht do të përgjigjesh direkt, unë do të pagoj shpenzime, do pagoj shkolla, do mbaroj borxhet e mia, do jem jam